që do të këndojmë gjithandej, do të bëjmë pagalla. Tregom si është Lazgushi, mos si është Lazgushi se më ti se kam parë. Oh, ça them Lazgushin e kam harruar fare për zot. E kam harruar se kam bërë sa kohë. Apo pse më pse harrove Lazgushin? Po flen. Po flen. Po flen Lazgushi, nuk është i pajtimit me këto që ndodhin sot. Nuk i pëlqen as i gjë, rrin gjumaj. Po flenë. Diri sa të ndëron pak, kur dhe gjebet... E qëka është ty, ka një loj, e kam vrejt në fakt që e ke talentin të erëzakonshëm, në ironi, edhe në stand-up, po ka një loj kështu refuzimi tënë për të marrë me politikën? Pse, qëka është refuzim asë artistikë? Jam alergjek prej politikës. Po? Po. Pse? Nuk e di se me kom politikan duhet me rajtë, o nësë di me rajtë. Po, në fakt, a ki po, Shqipëria pajtosh, gallata ma madhe ndonë në parlament. Më falni për këto që thash të vërtet. Nuk e di arrejnë ata, po unë vesë njësa prej fushatës kërë bojnë, më rapa se realizojnë edhe jo, du me thonë e logaritë, në fund del genjeshtër. Genjeshtër. I thije me butë, këshu. E, po, jo, nuk është rënë, du me thonë, është genjeshtër, është me butë. është me butë. Është mashtrim, jo mashtrim, se shumë e rëndë. Ja, ja, nuk kam... është genjeshtër? Muzik përvesh. Po, po, me të knozë. është muzik përvesh në kohën e fushatës. Ta në mërava pa të dhomin besht, ka pak të shtojnë, po. Mirë, si është sot me qenë komedian në këtë skenën? Arben, une prej komedisim ljarku që një kohë të gjatë,